Kush ka bërë pazar për fëdha perime javët e fundit ka konstatuar rriti dhe luhatjet e ndjeshme të qmimeve? Bishmimi është një fenomen një zakonshëm dy vitet e fundit në tregje dhe mbështetet nga statistikat zyrtare të instat, që për muajnë mars flasin për një tim me 25% të këtyre produkteve. Një kilogram domate sot në treg shqitet nga 80 dhe, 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 dhe në 120 lek. Por ajo që është paradoksale është që qytetarët i konsiderojnë qëmimet e shtrejnëta, nërkoj që prodhuesit nga në tjetër rankohen se poshesin me qëmim të lirë. Por si funksionon rritja qëmimit për gjatë gjithë zingjirit e saj, nga serat në tryezat tona. Nga fermat e konsumatori final, produkti kalonë në disa duar, si grumbulluesit apo shitesit. Vlera finale në treg njës me koston e prodhimit, e më pas, gjdo halk shton shpenzimet dhe margjën e vetë të fitimit. Prodhimi me mirë është i destinuar për eksport, nërsa një pjesë e vogulli drejtohet tregut vendas, një ersyë e më shumë që frynë shmimet për shqiptarët. Në sera e lushnjës puna vazhdojnë e pandër nga pandemia, Vladimir Qela zotëron këtë fermë të familjes për i gati 30 vjetësh, sot a i përbën vjeljen e dy të domates që do të dërgohet për të shqitur të këpika i grumbullimit,